Tani do të vim në një moment shumë të mirë të spektaklit ton. Është një program i ri që sot vjen për herë të parë. Ai titullohet Voice of Porto Channel. E drejton në mënyrë të shkëlqyer partnerja ime, Eneda Tarifa. Faleminderit. Shumë faleminderit. Në Voice of Porto Channel sot do të kemi 4 emra, 4 personazhe të njohur, 4 zëra të bukur, ju i njihni shumë mirë, po pa humbur kohën do të fillojmë me të parën. Vjen sot ekskluzivisht për ju për të kënduar live Merlin Monroe Topalli. Mirëmbrëma tanëve, unë jam vetë Merlin Monroe Topalli, kantautore e parlamentit shqiptar. Po pse kantautore? Po kantautore se i bajtë tana vetë moj e nejtë, me muzikë, me orkestrim, me dirigjim, me mashtrim. Interesante. Po tekstet kushti bënë? Me thanë drejten, tekstet e mija e i ban aj që du t'ja kushtoj kangën e sotme, zoti president. A, zoti topi? U ty të thof goja, po kur u bë, Haxhi Qamili president. President ka ken, asht, ale do t'jet vetëm një, Sali Berisha. Po shikojmë bra pateje një ventilator, pse e ke marrë me vete? Si Merlin Monroja me, e ki po. Qo ju mërë? Me më quë fustanin. Qo ju e mi qitë këta kam dë bukra e këta shalë si të rozafës? Atër zonja Merlin, me qëfar do të paracite një sot? Po, felim në erë se nejtë. Unë sonte do të kënaj happy birthday, Mr. President. Wow, leta të gjojmë. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Faleminderit. Tamam, tamam si Merlin Monroja, kaq sensuale, kaq e bukur, nuk të prisnim sot një performancë e shkëlqyer. Faleminderit Senet. Do të ftoj konkurentin e dytë, i cili është një personazh shumë legjendar i muzikës botërore. Ai është Edvin Snoop Dogg Rama. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Snoop Dogg Rama, me çfarë do të konkuroni sot? Unë kam ardhur sot për të kënduar 10 pika. Urdhro? M'fal, 10 këngë. Nuk lejohet, këtu duhet këndosh vetëm një këngë. Si? Po duhet i këtë të dhire! Më vjen keqë, zotri nuk mundesh, më vjen keqë. Me sa shof, i pas ka futur hundët a i plakushin këtë mes, por pra për mua s'është problem, se me një këngë doja thyit të rritë. Kënga është e stilit hip-hop R&B dhe titullohet Ke për ta pa, ti ke për ta pa. Skena për ju! Këngëtarit pritë e zëtë rëzikun mu bo, a i kanë të autor. Ikmi ti, që me zi u bone të qerek artistën të regoti mu.
do të vinë në skenë një këngëtar tjetër. Ai është solist, nuk pranon tjetër që të këndoj me të. Ai është zoti... Xhon Lenon Berisha! Ja, tu. Bje brava, ullja Xhon Lenon Berisha. Ka pasu shumë qef, se ku ka pasku e me gjagjaj tim me dhinë malë. Do me thanë me dhinë malë, do me thanë. Ka pasknue si Xhon Lenoni. Më thoni ti e bitën si vogël, moj, i vogël. I thosha, e di, ju falem dhejt. Matje nana i me thoshte, që shkuza kesh mija. Kur fap, dhja kokëru, i thosha, po këdoj unë. Edhe, se unë ka pas shpin në vicidon, të anglisë verjore, si fshatë. E, sa erë, po, kërë përthe, sa erë që dila këndoja, bëja dhe një gjiro ka bloku. Shkruar në blok, thoshte e veri. O, Sali, ajde këtu. Ajde këtu të da këndoj, si kak se e kak taj shkëllqyre. Dakor, dhe shau, i këndoja, pra në gjirit. Tari, do të përshnes me i kong, e do sfidoj atë, si gjithë mërë. Gati, tre, kuatër. Imagine all the people living today. You'll say I'm a dreamer, but I am the only one. But if you want, you can join us. Because all the world is mine. E mau. E ke qarë, këngëtari mrekullueshëm. Ja, këngëtari mrekullueshëm, e tha drejtën. Që ishte ajo kong idiotë, më, që ishte ajo kong idiotë? Unë jam burë me kulturë, se ti e di që kange dojë të këdoja, unë bajqik mu, bajqik mu, mleti pi, jo, të betohem unë, këtë kange dojë ti, e ke zakoti. Gjusir, kam ardhur sot, në fakt nuk ishte ky qëllimi im, për, kam ardhur të bajtë ditur, gjithë shqiptarve, tashme, ju realizua anda e tyre, ata tashme do dhe si të lirë rrugët e tyre, sepse për këtë, punoj qeveria ime, punoj gjithë bërdi im, tashme andra juj u realizua, edhe e jota, zonjus. Zoti Berisha, të lutem, ne jemi këtu për konkurim, jemi... Po për për andra e shqiptarve, ti kush ashtë, kush ka qenë? Më në fund, ne rëzuam nga tafit. Dhe ajo që do të them ashtë hapëri televizorin, të vë Libia dhe gjithë Libianët tonë rovë që Libisha. O sigurisht, nuk kanë që thonë tjetër. Dhe gjotë i zonjus, më përqerë shumë, edhe pse ma nga të rove kangën, se ti ma nga të rove kangën, po të them... Të silësh mirë se do bashkë mirë të vishke forumi. Do përpiqem, jo, unë për vete nuk dua t'jem pjesë ndo një forumi, se janë bushur forumet me këngëtar, në fakt, dhe nuk do të doja që t'isha pjesë. Janë bushur me këngëtar, zori math, ja ushtove dhe ti, i tjetër. Ma pudhore ti. Plum goja, Berisha. Do t'ftoj këtu. Një këngëtar i cili është në përgjithësi i heshtur, por këto koncertet e fundit sikur ka filluar t'i ndihet pak zëri. Do të ftoj në skenë Bamir Celentano Topi! Roma, kënaqësi, respekt që ju kemi këtu. Keni ndonjë gjë për të thënë? Ose më saktë, me çfarë do të konkuroni? Unë do të konkuroj me heshtjen time. Apo kështu nuk lejohet, këtu duhet këndosh një këngë. Jo, ashtu e ka zakoraj, po folje prish. Me, shuset, vrap. E, Tetor Berisha. O, pa mirë, knone i gjomë, mëse do di gjena pastaj, knone i gjomë, mësë më likë të vidhën. Na, që mëndë, do të hajtë, po e këndoj një këngë. Duhet këndosh, tani, s'ke që bënë. Në fakt, do doja të këndoj një këngë që ka pas kënduar një miku im të gazhina mishit. Êshtë e përpunuar. E babyshtimi, babyshtimi, e mre babyshtimi, babyshtimi.
E pa pështimi, pa pështimi. E mre. E pa pështimi, pa pështimi. E mre. Falenderit, falenderit. Bravo. Keni gjallë të shqyre listat. Dhe me sa shikoj, konkurentët janë darë në grupe. Fituesi do t'i shpallim ne me anë të duartrokitjeve tona. Një duartrokitje ju lutem për dyshen e bulevardit. Një duartrokitje ju lutem për dyshen e integrimit. Edhe njerë. Ja, kjo është e qartë që fitojmë ne. Ju falenderit. Atëherë, me që publiku ka votuar, neve do të shpallim fitues dyshen e integrimit! Si gjithë parë! Si gjithë parë!